Monik Torbo. Arestani! Nuk rrjet më i manë vishën telefon? I shka me më ma. Dhe në zonë sa tu me thika po enën. Gapimi e zëtë një inë. Apo hiftyr me vetë për balonën. Jam shqetsu për qikën. Ske një nevojit më shqetsu. Për shëndetje? Më shtim mu me të përgohë së ty gjarin e kolegës të temë. Shtë kënë regë. Unë nuk këmë ditë kur që ashtë gja grëndë lutë në koptamë.